Mirë mbrëma të nderuar shikues të emisionit Sportmania dhe televizionit Shenja. Sigurisht, ndoshta edhe kombinimi i ngjyrave flet vetë për fillimin e këtij emisioni. Dua që në fillim të uroj gjithë shqiptarëve 28 nëntorin festën e flamurit kombëtar shqiptar, sigurisht për të festuar edhe për shumë më të tjera. E ndërkohë, në fundjavë ka patur futboll elitar, ka patur edhe turne në boks, prandaj këto do jenë tema e bisedës. Kam një mysafir sigurisht shumë special, kam patur Kako që dua ta kem këtu. Ilami Halimi, mi mbrëma, mirë se erdhët. Mi mbrëma, faleminderit. Më vjen mirë që më në fund të kapa dhe je këtu. Faleminderit, po, kisha pak si disa obligime, spata kohë, por tash kisha ma shumë kohën e falemdir për thirjen e mision. Uroj të kalojmë mirë. Falemderit. Mysafiri tjetër sigurisht është një njeri që do bëj lidhjen e futbolit dhe boksit për cilën do flasim mbrëm dhe sigurisht që gazetarët janë më të thirur për këtë. Denis Shabani, mi mbrëma, mi së erdhe. Falemderit, mi mbrëma, fëton. Mirë se të gjeta në këtë emision, besoj që do kalojmë bukur me mysafirët tonë dhe që falosim pak futbolin apo si se boksin në turneun e fundit. Atë dëshojmë më vonë nëse do kalojmë mirë apo jo. Mysafiri nga fusha e boksit vjen nga klubi boksit Shkëndija Boks, Halim Abazi, më mbrëma, mirë se erdhët. Mbrëma, mirë se jetë. Halim, do ndalemi fillimisht pak shkurt për ju, më vonë do flasim në pjesën e dytë të emisionit. Ja vleti ky turneu në Prishtinë, Adem Jashari. Absolut, ja vleti. Shku me dy boksera nga Shkëndija Boks, Lulzim Ismaili dhe Lulzim Bajrami, ku dytë përfaqësuam Maqedoninë dhe u kthyem me medalje të artë dhe të argjent. Lulzim Ismaili u shpall si bokseri më fair play, ku kish një kundërshtar shumë të mirë. Lulzim Bajrami spati fat, patëm një strategji, kish kundërshtarin shumë të mirë, me shumë provojë, ish kampion i Kosovës, ka marrë pjesë në kampionatin evropian, ka marrë pjesë në kampionatin botëror junior. Strategjia jonë këtë turnir nuk u arrit te Bajrami, po shpresojmë të ardhmen që kena më shumë suksese dhe është shpresë e boksit të fisë. E thonë shpesh që çdo rënje është një pikë fillimi i ri. Do me thonë të humbësh është keqë se humbi, por të humbësh nga një me përvoj, sigurisht e ka marrë një mësim të mirë. Absolut, dhe humbi është pjesë e lojës. Unë krenohëm me, kur në zënë si im humbën ka një bëkser që është majnë mirësaj, krenohëm edhe pranoja të humbje, kurse të humbë një ka një që është majnë dobet. O tërë duhet punoj më mirë. Absolut. Ilami, Belinci, Çakovec, Vartex, Pobeda, Shkëndija, Lokomotiv Plovdiv, Olimpik, Baku, Kastoria, Dunjanska, Streda. Haruam ndonjë? Edhe për fatkeqësi maqedonisë. Po. Haruam ndonjë po kjo? Jo, kjo është momentalisht. Tani kam përshtypjen që Lokomotiv Plovdiv ju ka mbetur në zemër. Po. Nga gjithë klubet. Lokomotiv Plovdiv, nga gjithë klubet është një klub me emër. Ka një tradit madh. Dhe luan një rol ndër ekipave më të mira, si është Levski, CSKA Sofia në Bulgari. Si dojë, mos edhe Shkëndija është një të klubet cili e kam në zemër. Jo rastisht të pam të Shkëndija, por edhe vazhdimisht të shojmë duke mbështetur Shkëndijën dhe duke mbështetur edhe ato rjetet sociale, nuk është e vështirë për ta kuptuar që për kërreh zemra. Po me dojë mos, ashtu se shumë klubet dhe Evropën ka përceva, po e në matë mirin për një moment që publika që e se cilin lojtar që e respekton dhe jep një fuki dhe jep një situatë që për herë të jetë në zemrën e lojtarit, sidomos si thash, Shkëndija pata rast luajnë në Shkëndij, sidomos e në Lokomotiv Plovdiv, ku kishin një publik të ashpër, të fort, ku përherë në gjithë situatat e të mirat që a ishin mbas ekipit. Duke që edhe në komendit të përkrahin dhe si kur të kërkojnë, por Ilamiu tani më është larguar nga futboli. Ne e kemi të njohur, mund të një me qka merësh për momentin, si ndodhi e përfunduat karjerën, dhe me ndonjë ndë njerë të këtheheri sërish të kë futboli. Po, momentalisht, nuk jam e nga që larkë për futbolit, me dojë mësë që dojë në për televizionin, në për gazetat, shkojnë në për lojat, ku momentalisht jam shpi dhe kam rastet të qëlloj lojat si Shkëndis ose Renovës atove, dhe jam në atë, ala në atë, në rjedhe.
Po momentalisht jetoj në Slovaki, ku në kohën e fundit atë luaj të ndunaj s'ka sreda një 2 vjetë, sebe biznisit e familjes, jam i koncentru pak ma shumë, po prap jam në sport për herë, dhe jam në edhe në edukohem edhe për trener, dhe gjithashtu do vazhdoj prap me sportin. Vetëm një këshill për të rinjtë të gjithmonë mendojnë që u kryi. Ka patur shembuj me plot, por në Dunjas ka të streda, mos gabofsha, shkove me 36 vite, një transferim i papritur. Po ashtu ishte, erdi rasti se mbas një kohë nuk ma para nuk e kisha kohë të vizitoj familjen verës, sebe obligimeve, po erdi rasti një shkova si një pushim, po erdi rasti shumica familjen ta të rime në Slovakitë për të jetëm bashkë ma, sebe futbolit isha larkë familjes. Po unë tash dakorte, në fund të erdi situata, në qkova një Dunajska Sreda, një prof, ka përceva, si një lojtare eksperiencë, ato të kërkojshin se bep viteve, thanë, besojmë se ala mundesh. Pikrisht atë që kanë kërku? Po, si e ne, unë do të ajo punë, basim testua një 4 ditë, edhe në fund të morëm një veshje ku në nëshkrua për 2 vjetë. Po, këllimi e më është se asë njerë nuk duhet, sportisti duhet përherë të besoj e vetë vetës, dhe nëse e ka atë besimin, dhe nëse është punëtor, për transferat asë njerë nuk është vonë. Me fizikun që ke, kam përshtypjen që mund të kalojsh sërish një prof, kalojmë në ndeshjet e Xhiros 16 në ligën e parë të futbollit të Maqedonisë, fiton Vardari Renovën në mënyrë, sigurisht, nuk mund të kalonte pa incidente, pa momente të dyshimta. Incident në fund, Shkëndija ndalet me barazim 2-2 në një ndeshje shumë të bukur në të tof, 6 pikë është diferenca nga vendi parë me të dytin. Shikojmë materialet më pas së rikthejmë në studio. Skuadra e Vardarit 2-0 para mbylljes është shpallur kampion vjeçtor pasi fitoi me rezultat minimal 1-0 ndaj Renovës, duke përfituar kështu edhe nga barazimi i Shkëndijës në Tetov që shkëputet tani më 6 pikë diferencë nga Kreu. Takimi i zhvilluar në Telekom Arena foli më shumë për Vardarin, që sulmoi vazhdimisht ndërsa Renova ishte fokusuar në mbrojtje. Portieri Haxho ishte njeriu i takimit për gips punuesit, pasi arriti të shpëtojë portën e tij nga rastet të 100%. Renova ka nosin më serioze në pjesën e parë, bëri me kapitenin Uhiu, i cili gjuan nga jashta zona, por Gacevski topin e devion për rëmënjë nga këndi, dërsa nga ana tjetër, vendasit kryonin rastet të mira, por pa arritur të finalizojnë në gol. Gjithsesi, goli vetëm dhe vendimtar për fitoren e Vardarit erdhi në minutën e 78 me Blaževskin që realizon nga një pozitë dyshimt. Deri në fund nuk ishte ndryshim në rezultate dhe pas rasteve të shumta, me takimin që u mbyll në favor të Vardarit dhe 3 pikë të reja për skuadrën nga kryeqyteti. Ndërkohë për golin e dyshim të Blaževskit, situata është tensionuar pas përfundimit të ndeshjes, e cila ka sjellë rëmuj të madh ku na përfshirë anëtarët e të dy taborëve. Renova protestoi ashpër drejt arbitrave që sipas tyre lejuan vendosit të shënojnë nga një pozicion i pastër të jashtëloje, ndërsa i çuditshëm ka qenë reagimi i futbollistave vendas që kanë ofenduar mysafirët. Popov duket se ka nisur gjithçka me një kapje për fyti për kapitenin e Renovës Nuhiun, e më pas në zënk janë përfshi më shumë antar të dy ekipeve, ndërsa nga Renova aludojnë se edhe personet e sigurimit kanë marrë pjesë në sulm ndaj tyre. Për shkak të provokimit të zënkës me karton të kuq, është ndëshkuar Kojaševiç i Vardarit dhe me karton të dy të verdh Popov, ndërsa nga tabori i Renovës me kartonat të kuq janë ndëshkuar Nuhiu dhe Huseini. Mbetet të shihet vendimi i Komisionit Disiplinor në lidhje me këtë ngjarje, ndërsa ankesë paralajmërojnë edhe nga tabori i Renovës që vlerësojnë se janë të dëmtuar në këtë situatë. Shkëndija e Tetovës është ndalur me barazim 2-2 me Rabotniçkin në një ndeshje ku nuk munguan golet dhe aksionat e shumtë. Ishte Ferhan Hasania i cili zhbllokoi shifrat në minutën e 15, kur me një goditje nga distanca shënon për rezultatin 1-0. Tetovarët vazhduan edhe më tej të krijonin raste të mira shënimi, mirë po pa sukses.
Në anën tjetër, i riu Emir Saidi, pasi pronon një top të mirë nga vallau i tij Suat Saidi, dalet me faul nga portieri Jovanovski, ndërsa arbitri Jakimovski tregon në pikën e bardhë, kurse Ivanovski nga pika e bardhë shënon për rezultatin 1-1. 4 minuta pas fillimit të pjesës së dytë, vendasi rikthehen në porosin kur Junior asiston për Hasanin, ndërsa Buba me shumë klas realizon për 2-1. Pasi shënuan golin e hapësirës, Kuqezi të humbën në kërkim të golit të tretë, mirëpo edhe këtë herë vendasi të gabuan në mbrojtje, ndërsa ishte Markovski ai i cili shfrytëzoi më së miri këtë gabim, duke barazuar shifrat në 2-2. Në minutën e 60, Hasani nga gjuajtja e lirë godet shtyllën, nësa në vazhdim Kuqezit humbën njësë rastësh, mante të Dorovskit, Alimit dhe Hasanit. Në kohën shtes, ku Shkëndija ishte e tëra në sulm, miqë mundeshin të marin 3 pikët, mirë po Jovanovski shpoton portën më ndërhyrje të mrekullueshme. Ma është rezultat totalisht i papranueshëm për ne, përshkak se në ditë situate ishim në avantaj, nuk mund të kontrollojmë ndeshjen, është për të tardhur keqë, më thonë, mënyra se si ne i pranojmë golat në momentin kur ne dominojmë kundërshtarin. Duhet të përmisohemi, dhe më thonë, aspektin mbrojtës të ekipit, përshkak se nga tre dalje, dhe më thonë, Travodniçkit sulm ne pranojmë di golat, dhe më thonë, në fund të rizikojmë edhe më keqë. Ekipi luajti mirë në përgjithësi, por megjithatë menaxhimi i lojës pas rezultatit pozitiv, dhe më thonë, mungoi sot. Shkupi nuk pa arrin në asnjë mënyrë të gjenë rrugën tek fitoria, pasi në ndeshjen e së dielës sërish u ndal me barazim 1-1 me Bregallnicën e Shtipit. Ishte Florent Osmani ai i cili në minutën e 25 shënoi për rezultatin 1-0, nësa kur të gjithë menduan se Pollumba do të shënojë golin e dytë, atëherë në skenë shfaqet Dejan Leskarovski që barazon shifrat në 1-1. Deri në fund nuk pati ndryshim, kështu që Shkupi për krah pikës së fituar mbeti të vuajë për 2 pikë tjera të humbura në një takim nga i cili priteshin 3 pikë të plotë. Me barazim është mbyllur takimi në mes Seleksit dhe Pelisterit, pasi të dyja skuadrat nuk arritën të shënojnë të paktën një gol në portat kundërshtare. Acevski kishte dy raste të mira shënimi në 15 minutat e para, por topi shkon shkaj portës. Në minutën e 35, Ivanov godet bukur me kokë, por topi përfundon jashtë portës. Deri në fund të takimit, të dyja skuadrat kishin mundësi për të shënuar golin e fitores, por megjithatë të dyja skuadrat u mjaftuan me nga një pikë. Me këtë rezultat vlen të ceket seria fantastike pa gol të pranuar të portierit të Pelisterit Goran Pashovski, që nuk poshtet në 7 ndeshje me radhë, duke ruajtur të paprekur rjetën e tij për plot 636 minuta. Kemi parë ndeshjet, Ilamit do komentojmë fillimisht atë që takimin që ndoqi live. Si e parë ndeshjen Shkëndija Rabotniçki? Po, Shkëndija Rabotniçki ishte një lojë në momente të mira dhe kishte në disa momente ku Shkëndija duheshte ma shumë të sulmone, të jetë ma ketë kure kishin në topin, bojshin disa gabime shumë të për një ekip si Shkëndija nuk duhet aqë kolaj të hupet topi. Po, në pjesën e parë, pam një Shkëndija ma shumë ku ishin e në nënsulm, patën ma shumë raste, shënun e në gollin e parë, do me thënë. Dhe Rabotniçki është një ekip që erdi në atë moment të mbrohet. E kishin një strategi ku për ati, për Rabotniçkin edhe një pik është të sukses në të tofë për Shkëndijës nari. Po Shkëndija në polluvremen e parë, Ferhan Hasani, ku pame dhe në momentet e duheshte të shfrytëzonte atë situatën e parë, në ditin minutë, në besë se ishte me njerë në fillim të lojës. Gaboj që vendosi të asistoj si pas te? Për në atë moment, bashkëbile bisedova e ne me Ferhanin bas lojën, në atë moment, aji nuk ishte aji kjellim, duke që ishte kjellimi të asistone. Po e kishte mendim se portjeri dhe dalene dhe topin dhe ngrene. Të para paloj. Të para paloj. Po ndodhe të ashtu rastene si Ferhan Hasanit, ka e në Evropë shumë lojtartë me eksperiencë, ndodhe të ashtu situata, së në shënoj.
Po nëse qëllëm, pastaj Shkëndija kishte një, në një ditre situata ku Armen Qalimi si dhe Gjënjori, nuk e shënun atë gollin, dhe pastaj erdi si është në futbol, dënimi i kundështarit. Për mu, Shkëndija nuk ishte aqë i agresiv në loj. Dhe me thanë, nëse lunë të tovë dhe kje lojtartë eksperiencë, si Ferhan Asani, si Artin Polozhani, po Todorovski, Vujqiqi, Armen Talimi, dhe Shkëndija duhet të shfrytëzonte mës paku edhe një edhe ato situata që pati për në gol. Denis, mungoj ai goli dytë për ta bërë në dy diferencën, më pas do ishte më lehtë. Sikur gaboj si cilën herë që shënonte Shkëndija ndalte sulmet, e shfrytëzoi këtë Rabotnički dy herë, në fund mund të dalë edhe me 3 pikë. Pardon, pa dyshim, po është që në fakt del një në pak një lodhje e Shkëndijës nga jo që kemi pritur gjithë në këtë pjesë partë të kampionatit. Për dallim nga Shkëndija, skuadrat tjera kanë pasur pak një hapësirë pushimi, do thoja, gjatë verës ku edhe skuadrat bën ndryshime. Shkëndija pati një zonë, një arenë të mirë europiane këtë vit, që tani kushton kjo në kampionat. Pra, është lodhja vinë në pak. U pa edhe në këtë ndeshje, por edhe ndeshje tjera, pra mungon një kontinuitet i ndeshjeve të mira. Edhe sfida e fundit, do me thamë, përballë skuadrës Rabotnički, një rivali drejt për drejt, mos harojmë, Rabotnički viteve të fundit po ndërton skuadrë të mirë dhe ka shumë talent të mirë. Është një nga tre skuadrat e Kreut. Po, Kreut. Kështu që Shkëndija nuk shfrytëzoi rastet e veta, dhe më pas edhe një dënim që në fund edhe mund të ndryshonte çdo gjë, si për Shkëndijën që mund të realizonte fitoren, por edhe në anën tjetër skuadra e Rabotničkit. Do vi do thoja kjo pjesë e fundit tani e kampionatit do vi një mundësi e mirë për Shkëndijën për të bërë një pauzë, them, disi të akumulojë energji të reja kjo skuadër pas lodhjes fresh. Refresh, padyshim një refresh. Se për të sa ndeshja ashtu siç tha edhe Lëmiu, munguan finalizimet, mungoi kontinuiteti, pra skuadra të sulmonte, të themi gjatë ndeshjes të mbante një kontroll. Kishte zbrastira, njëherë Shkëndija sulmonte, njëherë humbte atë ekuilibër që në fund vinte edhe skuadra e Rabotničkit të shfrytëzoi momentet. Erdhi edhe gabimi që pa nga Vujqiq, më pas vin edhe realizimi, lojtarët e mirë presin momentet e tyre, por sidoqoftë jetë Faton, si vjetë kemi një kampionat më të bukur, dhe thoja, pa ka një rivalitet, tani kemi Rabotničkin, kemi Pelisterin. Humbi në skuadrat e Kreut pikë po, nga tjerët. I, ndodhi Vardarit para një javë, humbi nga Rabotnički, apo tani vini një merë një pikë, themi, Shkëndijës. Por asgjë s'ka përfunduar, edhe pse diferenca është tani 6 pikë mes Shkëndijës dhe Vardarit aty ku gjithë besojmë që do jetë betejë atyre për titullin kampion, të tjerat edhe pse rrinë brapa nuk kanë kapacitet për ta bërë. Me njërë të mërkurën gjërat mund të ndryshojnë. Mund të ndryshojnë çdo gjë. Dhe më thënë ka shumë ndeshje, por them, ky presion që i bëhet, Shkëndijës sidomos e shof nga adhuruesit e futbolit, lojtarët janë një ngarkesë psikologjike. Gjithë mendojnë se rezultatet vinë tillë. Kemi skuadrat më dhatë në Europë të cilat luajnë në kampionate apo në Champions apo në Europë, ndodhë një fazë tillë. Edhe kjo, unë e kam pritur këtë që do t'i ndodhë. Unë mendoja që edhe ndoshta do edhe në ndeshje tjera do ketë Shkëndija do shihet ajo lodhje, por si do që tjetë, është mbajtur mirë, thash, lodhja bën të vetëm, por besoj që me një refresh të ri, me ndryshime në afatin temi dimror tani që do vi koha për pushime, skuadra besoj që në pranver do këndelet. Asgjë nuk është e humbur. Duhet vazhduar me këtë ritëm dhe dha zoti lojtarët të mbajnë formën dhe mos ketë lëndime, pasi që ndodh në ndeshjet e futbollit. Halim, me Shkëndijën ju lidh emri, ngjyrat, por edhe disa momente kur ne gazetarët e sportit i marrim nga boksi i fusim në futboll. Ai rasti i Rabotničkit në sekondat e fundit do të ishte knockdown në aspektin e boksit për Shkëndijën. Për Shkëndijën absolut, më ishte turp di sportista profesionale. Të adopsoj një ekipin e vete. Në fakt, flasim për takimin me Renovën, më vonë do të bëj këtë pytje. I gjithë duke thënë, sikur të shfridzon të rastin Rabotnički, Shkëndija e humb lojën 3-2, knockdown. Absolut, knockdown. Asë kosë ke për të këthyrë, asë. Dhe ishë një kriz, Faton, do niste, thash, i tëraj presion që i bët ekipit brenda, dhe ishte një presion i madh, humb Shkupin, humb Vardarin, humb Rabotničkin, dhe nisë disi, thash, prishet ai koncepti pozitiv që ke hartuar për një
një kampionat. Si dhe që tjetë futbol e shqitiv, ndaj është edhe me i bukur dhe me interesanti. Ilami, qka të pëlqeu dhe qka së të pëlqeu nga ndeshja Shkëndija Robotniçki? Më spari unë mendimi... E di që dhe thosh të pëlqeu Eli Filmas? Me dojmos. Kishte në lojtar të ri, me... Besoj se ma të para dhe bojnë në ma mirë lojtar, si dojmos ma shumë që më pëlqeva Elmazi. Me vërte për ato vite luante si një lojtar për mu... Përvoj. Përvoj. E në Shkëndija kishte lojtar të ri të ardhme, ndo me thënë nuk duhet negativisht me ndojt. Ndo dhe në kështë uraste hupish pikat, po kjellimi është të sa ma frek konsiliderohet ekipi. Se me dojmos Shkëndija luajti si tamene në Evropë. Ndo dhe tashtu, s'ka ekip në Evropë që nëse lunë në 2-3 fronta, me dojmos do vine ajo kriza e ekipi. Sigurisht. Dhe tani momenti ishte që Shkëndija pe asaj krizës dale. E si dhe në qfarë mënyrë, është atë i kryesia si dhe stafi teknite dhe lojtarë. Për në një anë, dje, nëse qëllëm me Robotniçkin lojon, unë prapë tomë se pam një Shkëndi një pjesën e parë ku ma i mirë ishte, në pjesën e dytë, ku duheshte edhe ma shumë kundërshtarin, se te i prapë luan shpi, ku e kje edhe një 10-20% ma shumë besim vetë vetës, si dhe lojtarët në ashtu. Dhe në Shkëndija, në polovremen e pjesën e dytë, nuk ishte ajo Shkëndi qëfar ishte si në pjesën e parë. Që ka do në më thuaj këtë kur nuk thonë, se di ku duhet të dalesh, nuk guxon Shkëndija të luaj ashtu në të tofë, duhet të fitoj pikë edhe kur luan keqë? Duhet tomë se Shkëndija momentalisht pas Vardalit ka një ekip fort. Do me thonë Shkëndija respekt ndaj Robotniçkit, por kjo Robotniçki nuk është ajo Robotniçki që do me thonë ma para ku luajti në Evropë, ku ishte edhe në atërë kërru dhe e këte në ishë seleksionës Igor Angelovski. Do me thonë Shkëndija mës pak ku mundet e në dobet lune do një loj, po pikat ku humbin, do me thënë, shpi nuk duhet ta qkolaj, dvine do një kundërshtar e në qënone në di gola. Kjellimi im ishte se shpi pa tjetër Shkëndija duhet të fitone, pa marë parasysh me cilin luan. E, kundër Vardarit, nëse qofim se Vardari është ekip, mira të është derbi, ndodhe, do me thënë, s'ka me siguri. Po ato ekipet tjera, si hupi pikat me Shkupin, me Renovën, me ato, do më tënë Shkëndija, ato pika duheshte, ato lëja duheshte t'i qëfrytësone, pa marë parasysh se vingë do një në krisë ekipit. Kjellimi im shë ati. Shumë e qartë. Denis, kalem në ndeshin Vardari, Renova, 1-0 me një gol të dyshimt, fiton Vardari sërisht për balë një ekipit e të varë, nërko ato skenat pas, ndeshit të flasë pa kalimi, të flasim, tani do lidhemi, vetëm që po e tensionojnë situatën. Pra tonë, pam rastin edhe shënimit golit nga jo që shijet në këtë, themi në këtë kamerë që ka qenë vetëm një vendosur, ishte lojtari, disi unë sot edhe në mëngjes pikrisht tre rastet e kam ndjeku rastin duke parë se si ka qenë pozicioni, edhe pse është pak e vështirë në një kamerë, ja shifat që lojtari dhe në fakt ishë më i avancuar, që kishë një pozicion një është loje. Do të shohë me dhe njërë, e pikrysh këtë moment do të shohë. Ja, faton, lojtari ishë më i avancuar. Nëse mund të regjia të më ndalë aty, momentin e pasimit, dhe të më japë në plan të parë, edhe njërë, e lëshojmë pak, opa tani. Lojtari ishë më i avancuar, pas të rëshjet kjo. Por kjo nuk më habit mu në futbolin e maqenis. Tu e kemi atë vijen. Po, vija, pasër shiet që është... Me lëse dorën në zemër pak shiet nga kjo kamerë. Me Qkarovski drejtuesi i kësaj ndeshje pranjiet për vendimet e tia. Do me thënë, ka, të themi në pozitivitet në ndarin e drejtsis. Një gabimi t'il t'i ndodhë, apo... Por kjo e sori... Po mirë, edhe me Qkarovski ka qenë duke shifët këto. Nuk ka qenë shumë mbrapa, faton. Kuptot që është vendimi ansorit, por edhe kryesori ka të drejtën. Shikoni, është afrë edhe kryesori, është një kundër zbritje. Por si të që tjetë, nuk është rasti par kjo që ndodhë në ndeshjet e futbolit. Vitin e kaluar, kishim rasin e njëtë me Shkëndijen. Apo, në ndeshje që vendosi titulli kampion? Po, kje vendosi titullin kampion, dhe më pas, asë gjënë nuk ndodhë. Komisioni disiplinës nuk si jo vendime, do me thënë, temi vendime drejta,
por janë selektive. Edhe na e dim me Vardarin kur të luajsh çfarë po ndodh. Domethënë Vardari kur është sinonimi i shtetit, çkur ta themi, kemi haptas ta themi, kur luan me Vardarin është pak e vështirë. Domethënë duhet të jesh 10 herë më i mirë që ta fitosh. Shkëndija vjet e dim gjithë, e dominonte Vardarin gati në gjitha ndeshjet, edhe në kupë kur ishte, po edhe incidentet që ndodhen më pas. Por edhe ndeshja vendimtare që u bën në Shkup 0-0 më pas që të luhet në Tetovë dhe ishte ajo e finalja në stadiumin e kryeqytetit aty ku goli Hasanit e dim gjithë ishte në pozicion jashtë loje, edhe këtu me Renovën. Por ajo që prish imazhin e këtij kampionati do thoya, ishte rasti pas përmbylljes së sfidës. Shumë njerëz të aty në një zënk. Është ja Ilhami ka qenë vetë lojtar dhe e din. Është moment kur ti je në avantazh, luan një lojë të mirë dhe je pranë rezultatit pozitiv, pasi që për Renovën 0-0, dhe ishte rezultat si fitore me qenë. Dhe pikërisht lojtarët u dëshpruan nga gabimi që erdh aty, domethënë nga vendimi i gjyqtarëve dhe moment nervozizmi vinë një zënk. Por në këtë zënk, pam se kush ishte, sërish lojtari që është më, të themi, më ngacmues nga këto raste. Popov e kemi parë dhe publikisht, do me thënë, është një anti-sportist dhe njëriu i kompleksuar. Ja, shumë pamjet, ta skjera, vërdet turp për një ndeshje futboli, njërës nga sigurimi, nga stafi teknik. Fatojnë, mund më habit edhe organet e rendit. Po, qëfar shikojnë ato? Organet e rendit nuk duhet të presin këtu se qëfar bënë, duhet më njërë të reagonë. Mua më habit kjo. Pam aty organet e rendit, do me thënë, edhe ata që janë të paguar nga klubi futbolit që ka të drejtë organizimin e ndeshës, por edhe pam policia që ishte aty. Askush nuk reagon, reagohet me vonesë. Dhe shem që duke njohur shoqëri nga Renova dhe nga Vardari, ndërhyn ata duke zbutur, duke ulur tensionin. Krejtësisht kuptoj, është moment. Por shikoni, organet e rendit askund janë. Shikoni, gjyqtari ndërhyn këtu që duhet mos lënë që Popov të ketë një zënk me lojtarët e Renovës. Shikoni çfarë ndodh. Gjithçka ka filluar Popov më herët e kemi për një kapje për fyti. Më pas këtu eskalon situata. Shikoni çfarë ndodh. Shikoni çfarë ndodh. Një lojtar sulmon po. Tu ke një trajnerin po. Kjo tur për futbollin. Më dha më se këto këto situata nuk duhet pa marr parasysh se luan Vardari me Renovën ose me Cendo, me thënë, to situata duhet tjetë larkë futbolit. Kjo është, kjo është një rëshqë. E din me keqa me madhe që është, përveç kësa që ndodhë? Sepse si kur të kështë ndodhur kjo në Tetovë, apo në Qajet, sot gjithë media do mirëshin me këtë qështje. Sot disi ju përmendet një incident dhe përmendet kartonat e kush. Në me thënë, më falë Denis, vetëm pa. Ilami, vetë ne këtu në mediumet, duke ndarë, bëjmë atë ndarë më pas pse ka ndarje etnike. Është kjo, ti ke parë në Europë, në vendet tjera që nuk ndodh kjo gjë. Dhe më thonë, ne vetë, po i kontribuim problemeve. Më spari, ajo është një sport, një edukim, një kultur. Dhe më thonë, shumica në Europë, kështu situata nuk ka asë kërkundi. Është liga e katërt apo amator? Po ene amator ku janë, ene ato kanë, se sporti është një zinë ku pa marë parasysh se cili kush është emri, a është emri Halimi ose Todorovski, ajo do me thënë kjo situata nuk duhet të ndodhet. Dhe kjo situaci është, kjo me vërte është tur, po unë apeloj se ene media duhet në për këta situata, qëfar është, do me thënë shikujem, është afër, dalim se ka një sulm Popovi i cili është me një eksperiencë ku ka luaj në punë Angli, në atë, do me thënë, kështu lojtar, në ato moment duhet të jenë i ketë. Shembulli. Shembulli. Këtë tur për një sportist vërtet. Ja, këtu njësë gjithë. Kemi një moment shumë më herët, këtu eskalon situata, nuk di nëse mund të gjenë. Shumë herët në përfundim në ndesh, gjithë shka fillon kur ka përfyti kapitenin e Renovës. Aty fillon gjithë shka. Fatëm, kjo është... Rastisht kemi ndodhur. Shiko, kjo pëndodhë me Vardarin, do me thënë, është bërë si shpesh pëndodhë. Klubi i futbolit që luan ndeshën në shpivet, ka detyrim që të organizojnë ndeshën edhe të merë masa sigurie. Kjo pëndodhë shpesh me Vardarin. Kjo qëtë organizimi dobet? Organizimi dobet dhe të gjithë heshtin. Dhe ceke media, ne jemi
koleg, ata që kemi detyrim dhe kemi obligim që të shpalosim, do me thonë, të nxjerrim në sipërfaqe të drejtën edhe realitetin. Mos i ndajmë njerëzit në bazë të etnive, kupton? Gjithë jemi për të mirën e futbolit dhe të gëzojmë sukseseve çdo skuadre që prezanton Maqedoninë. Ajo që ndodhë me Vardarin dhe heshtje e medjave maqedonase nuk është sinqert. Ju shumë i vëcekët. Në qovë se ndodhë të kjo në të top, sot do ishbë sot tem diskutimi edhe në këtë në parlament, edhe në këtë kohë zgjedhjes, do kishmar, do me thënë, epitetin lajmi nëmbër një. Dhe do bënte historia se kanë nisur tifozet. Ne ndigjuam tifozet që parthonin, apo, ndigjuam e datë. Askush nuk reagon. Dhe sot shojmë mediat asgjë. Incident ka ndodhur, por asgjë se si erdi, ku sulmoj, çfarë bëni, cili është obligimi i skuadrës Vardarit. Është kjo era e dytë. Edhe goli nga Renova ankohen për golin. Jo ti të japësh një përshtypje si gazetar. Ishte ofsajt apo jo? Ishte pozicioni ashtu apo jo? Nëse gazetarët nuk tani të paktë janë ata që thonë që ishte apo s'ishte. Të gjithë thonë ankohen nga Renova. Renova, po a goli pastër shihet që është pozicion jashtë loje? Halim, është ironik, jo rastisht kemi ndodhur, nuk është se kemi zgjedhur incidentin e ndeshjes Vardari Renova për të t'ju sjell juve këtu, por këtë pamje që po i shohim, këta nuk ndodhin në boks, sepse në... Absolut, të s'kanë shkat libin, ati jenë dy boksera që jepi në ring, api maksimumin e vetë, trefer dhe më fund kapër për qafer. Ja, vetëm momentin, vetëm momentin, më falë që të ndërpres. Nëse mund t'a këthejmë edhe njerë, dëshojmë momentin kur gjithë shka ka filluar këtu. Dëshojmë këtu, shikoni Popov. Po, Sulmon është iniciator i problemit. Po, Jashevic dhe risa kemi këta pamje, përfundojme dhe... Ja, Pacovski, Orvatët së bashku me portierin Pacovski. Dhe Gligorov luan një rol të mirë. Po, të shpërndajnë, do me thënë... Edhe më pas ajo që ndodhi ishte vetëm vazhdimi kësa. A më kjo më intereson, lojtarët nisin zënë, kështë moment, po ku e janë organet e rendi, qëfar shikojnë ata? Kjo dalohet se Popovi... Në kje situata e parë, mendoj se me Fisnik Nuhiu. Fisnik Nuhiu, po. Si ku ka, po mirë, unë dodhë, gabimi mathi popojtë. Po pse prap kuja situata e dytë prap vinë? Në një distancë për edhe 5 metra. Prap masu me eskalon situatën. Dhe do me thënë, pa marë parasysha është Popovi, a cilë është duhet të dënohet në anë e federatës. Po sa qërësht i lamë? Jo, me dojë mos. Nëse ka në të kaluar një dosje? Me dojë mos, se aj nuk është. Mirë, atë situatë nuk e di më në Shkup, po ledzova në për mediat se ndodhe e me Shkupin, po po vini soj. Po edhe me reprezentacionin e më shumë... Pa marë paresy se është me eksperiencë, kusht të jetë, pa dalim, është lojtarë shqiptarë, është lojtarë Makedona, është lojtarë Turqele. Për drejta është për gjithë. Për drejta është për gjithë. Dhe kështu situata dhe mund të dojë shtene ma keqë. Sigurisht. Më falë Alim. Përfundoj mendimin që duke thënë që skenat e këtilla edhe në boks nuk kanë vend. Absolut, kjo është turpo, për gjithë sport. Për mu ki nuk o sportist, ki përbu është me që dikun malë edhe me lidhë atje. Ki një sportist edhe një futbolar profesionale që kam, si dhe gjëva ka lutë në për Evropë ka lutë. Por ka një dosje problematikë. Për mu duhet gjithë klubet që janë atë duhet të marë masa dhe ki sportist duhet më largun nga futbali, s'ka pu me futbali kjo. Sigurisht, në boks përfundon... Kisha bo një apel të kisë farë Popov si e tjushë. Në vijë e kina në ringën atje të shkëndia boksi, në vijë dhe në ta tërgojë të agresivitetin. Mirë, e zëmë që edhe nëse fiton duelin, përfundon lufta, për më pasa e ka gjithë sigurin, edhe në boks. Absolut. Ironike, por s'kemi që i bëjmë. Duat tabelen dhe rezultatet për t'i parë të javës e 16, në ligën parë të futbolit Maqedonisë, me gjithë se kemi ndjekur edhe materialet, sigurisht takimet e zhvilluara. Jako, po kemi rënditin tabelare, Vardari është i pari me 37 pik, 6 më shumë se vendi 2 i Shkëndijës me 31, Pelisteri është i treti me 29, Rabotnishki në vendin 4 me 24 pik, nga 20 pik kanë Renova e Sileksi në pozitat 5 dhe 6, pason Shkupi në vendin 7 me 16 pik, me 15 Pobeda e 8, në vendin 9 Makedonia Gjurqe Petrov me 11 pik dhe Breganica në vendin e fundit me 9 pik të tubuara. Vetëm shkurt dokumentojmë, ja, po kemi edhe rezultatet. Shkëndija Rabotnički 2-2, 1-0 fiton në Vardari Rënovën, Shkupi Breganica 1-1, 0-0 kanë përfunduar sfidat si Leksi, Pelisteri dhe Pobeda Makedonia Gjurqe Petrov. Vetëm shkurt dokumentojmë, paka shumë jemi në fund bisedës për ligën e parë. Ilami, kur bëhet dëmi si rasti incidentit që ndodhi, Rënova me të drejt apo pa të drejt humbi, në fund ajo zënka. Është pak, ndoshta...
jo për mbajtshmëri nga ana e lojtarëve, sepse nuk kemi ndëgjuar ndonjëherë një ndeshje të kishë përfunduar dhe duke u ankuar të marrësh pikë. Ndërkohë në mesjavë Vardari ka transfert me Peristerin, Renova përballen të dofë me Shkëndijën. Të dy ekipet do luajnë pa ka dy lojtarë standard. Vardari do luaj pa Kujashevic dhe Popov, sepse janë ndëshkuar me karton të kuq, dhe Renova humb kapitenin Fisnik Nuhiu dhe Muhamet Husenin, po ashtu për një karton të kuq të marrë pikrish nga zënka mbas ndeshjes. Duhet pak sportistët të mendojnë më shumë, u humb çka humb, të mendojnë për të ardhmen. Sepse kështu po bëjnë dëm. Mendojmë se ajo është një dëm në ekipit, në vetvetes dëm, si një lojtar të me eksperiencë. Kështu gjërat duhet të jetë lart sportit. Pa marë parasysh ku luhet në cilin vend. Sos loja fitoj, ja pishdorën, ka loja tjera. Po dallimi është se shumica kështu lojave për herë ndodhet në përmet ekipave shqiptare dhe makedonase. Tu duhet FFM-ja të mare një urgencë, të dënoje se sporti s'ka kufi, do me thënë sporti është një loj që nuk duhet të dalë, i bashkon njerëzit. Se në ne si lojtare nuk kam shumë njofci sportista lojtarë në Makedonas, ku kam ka përcene mirë, ka e në do me thënë në Shkëndija që lojtarë në Makedonas, do me thënë nuk duhet kështu gjana të pretendohet në për stadiumet, nëse ne meritojmë tash të shkojmë ma para, si futbolin e Makedonisë, si Vardarit që të prezentone Shkëndija, Rabotniçko, Serenova, që japim se në Makedoni nuk duhet kështu gjanë ndodhe. Dhe në shkurt, si shef, ka shumë për të luajtur, mund të mërkura të ndryshojt diçka në rënditje, jo për vendet, sepse Vardari ka fituar titullin në vjeshtor, por jenë takim interesante, Pelisteri, Vardari, Shkëndija, Renova, Shkëndija, edhe në përgjithësi, ka ko për titullin e kampionit? Apo? Do gjë, Faton, mund besoj që do këtu do jetë, sa kampionati do jetë shumë afër njëra tjetër skuadra, nuk do jetë asgjë. Por kjo jep një komoditet Shkëndijës, dy lojtarë ka më pak më të mi lojtarët kryesorë, Renovës nuk do luajnë përballë. Gjithashtu edhe Vardari në dy ndesh, në ndeshjen e radhës do jetë pa lojtarët e saj dy kyç. Që që do gjë mund të ndryshon të në dy edhe ndeshjet Shkëndija mund. Uzun Vardari dhe Renova, duke dalë treti, citojnë dy zihen i treti. Nëse rezultatet do dilshin. Rezultatet është pritur më shumë, por tash çdo gjë do shihet në ndeshjet vijuese. Duhet ta shfrizon Shkëndija këtë dobësi të dy ekipeve. Dhe në fakt Vardari të humbas të merr një pikë, kështu që t'i afrohet Vardarit, çdo gjë është e hapur. Pa marr parasysh mundësitë janë reale, do me thëmë, për titullin kampion. I lami një vlerësim për tabelën dhe për luftën? Po mira, ajo ka kohë, do me thëmë, 6 pikë nuk janë atë shumë, do me thëmë, dhe ketë ndeshe në Shkëndija. Besëm që Shkëndija dhe si të përfundon e sezona me disa përfocime, me një përgaritet mirë. Dhe dhe ketë Vardarit, dhe ketë i rëndë, se tjetër është kur e sulmon për vendin e parë, tjetër është kur jenë vendin e parë që të rjesh... Duhet të mbajsh. Duhet të mbajsh. Pamë se pikat e në Silek, si është ekipi mirë, Pelisteri, Rabotniçki, do me thëmë, dhe jetë një interesant, një sezon të interesante, dhe për mu asgjë nuk është... Pranvera do vendosë. Pranvera do vendosë, besojmë se në fundë gjithë ne tifozët Shkëndija do përfaqësohen. Dënis përqen kurrë në ekipin tjetër. Jo, desha të vesh që gjen në fund, Shkupi janë në krizë. Pra janë momente krizet e skuadrës Shkupit dhe diferenca mes Pobedës dhe Makedonjës Petrovi është shumë afër. Kriza ka nisur, si duket këtu janë pagat në pyetje, edhe pse kemi parë që ka brum kjo skuadër, mund të bëjmë më tepër. Po sarojmë pak a shumë me të njëjtën futbollist vendin e tretë kishte një vit më parë. Po, por ata futbollist duhet të paguhen dhe të marrin rroga, kanë familje dhe jetojnë. Kjo është pak një faktor që ndikon. Edhe ju e të mëdhenjë të futbolit, kur shojnë që skuadra është në një krizë financiare dhe ata humbin motivacionin. Këta lojtarë kanë bërë maksimumin këtë vit për Shkupin, por edhe ata duhet të... Ata më shumë se gjithkusht tjetër kanë merituar të... Kanë merituar dhe luajnë me zemër si kolektiv, do thoja. Ndërkaq besoj që ndryshon çdo gjë sa i përket pagave tyre të jetë në anën pozitive dhe disi të ngelin në tre skuadra në kategorinë elitare. Uroj të jetë ashtu, shkojmë në marketing, rikthehemi më pas në studio.
Armen Gjoxha nga Prizreni është shpallur fituesi edicionit të 18 me radhë të turneut ndërkombëtar të boksit Adem Jashari 2016. Gjoxha ishte më i miri i turneut pasi në një duel interesant në finale mundi bokserin belg Viktor Pelehatas. Po ishte mjaft luftë fort që boksova me bokserin nga Belgjika. Ishte një bokser shumë e provoj. Po ashtu e bërë edhe një gabim të vogël, por me përgatitjen që kam pas, dita më rikthoi deri në fund. Dje kisha meqin në finale me Shqipnisë, ishte edhe meq shumë i fort, kështu që dy meqet forta dhe meritova që ta marrë këtë. Të ardhmen do të vazhdojmë edhe më mirë. A kështu jemi tash vitit tjetër na pret me sfida të tjera me kampionat evropiane botërore. Besoj se kemi më dalë shumë më smirti. Nga Maqedonia me shumë sukses u prezantuan anëtarët e klubit të boksit Shkëndija nga Tetova me Luzim Ismailin që fitoi medalje të hartë në ushpall boksieri fair play i turneut, ndërsa Luzim Bajrami fitoi medalje të argjendit. Ky turne mbahet çdo vit përndër të komandantin legjendar Adem Jashari, ndërsa lidhet me festën e flamurit kombëtar shqiptar. Ndrojmë temë për të kaluar në boks me turneun Adem Jashari, ku siç përmendëm në fillim, Shkëndija boks, por jo vetëm, sepse përfaqësoi Maqedoninë, u përfaqësua shumë mirë. Si ka rënë përgjithësi turneu, një turne tani tradicional, jo vetëm mbarkombëtar, por ndërkombëtar, sepse kishte edhe nga Belgjika. Po, ishin 11 shtete të ftuam, ku vetëm 7 morën pjesë. Ishte një turnir i me 18 me radhë. Për në zonë si tonë ishte knaci të jesin pjesa ati turnirit, ku të reguon një rezultat shumë të mirë, dhe arritën të kthehen me medalje në Tetovë. Është kjo shtytje për më të tje, pikrisht, për të treguar se duhet të vazhdohet me punë? Absolut, në dëritash, nuk kam pat besim në zonë si të punafësit e në zonë si vetonë, kur me këto rezultate që i treguan në turnirin Adem Jashari, mendoj se në të ardhmen do të jetë shumë më mirë. Ilami, dje që je njëri i futbollit, por duhet pak tu të gjithë të hedhin syt pak edhe tek sportet tjera, në këtë rast po flasim për boks. Sigura në shkallohen sportet tjera në llogaritë të futbollit. Më dhe mos duhet të jetë më shumë për krahje, pa më parasysh se është boksi, atletizmi, ose sa më dhe mos... Po probleme dim se është problem financiale, po unë këllimi jemë është se sa më shumë të investohet ke sporti, biznismenat që janë Makedoni dhe që gjithë të rinë të jenë në sport, se sporti e për dhe një shoqëni, një edukim. Se nuk mund të gjithë në futbol? Me dojë mos. Ata kemi edhe talent për sport e luftarake? Me dojë mos kena talentet shumë, po duhet punohet, duhet të ketë një besim, duhet ndihë. Me dojë mos se vetë edhe si trener ose dy veta sun udohekin asë një sport. Në këtë rast nuk është mirë, Denis, të lavdrosh apo të thurësh lavde për dikënd në fytyrë. Këtë rast Alimi po bëjnë, duhet them në thojza, herojnë. Sepse po bënë, në banë gjallë një sport në Tetovë, apo në gjithë pologun. Që kemi afinitet për këtë sport. Dhe thotë më vonë, Alimi vetë mungën financat. Pikrisht aty është problemi, do me thanë. Çdo gjë, sidomos ne në sport luftarake, disi kemi edhe talenta, e kemi... Na shkon të thimë. E tregojmë atë edhe në futbol. Po, dhe boksi është lanë nana, që vetëm boksi, po dhe shumë sportet tjera. Gjithë ne jemi fokusuar të futbol dhe biznesmenet anë ata që mund të ndimojnë financiarisht, mendojnë me njërë të paraja ta kthejnë. Boksi, sidomos klubi Shkëndija... Ka diçka shpirtërore aty, nuk është vetëm të kthesh para. Po, asot jetojmë në një shekull krecish ndryshe ku çdo gjë është bërë. Materiale mund ta shpirtërojë. Pikrisht edhe çdo gjë shkon, themi nuk ka të lartë në për të poza të themi kështu. Se ne më njërë vendojmë të parat, sidomos e Lamio e Dimo Mirë, ne talentet e futbolit më njërë problemin e kanë me prindrit e vetë sot. Prindrit më njërë mendojnë të bënë milionera, ende futbolisti sa ka nisur, dhe pikrisht fillon aty ajo rënje. Sa e ka bërë milioner në logaritë fëmiju. Po, pikrisht aty dëshirë. Se bërë ti milioner që fëmiju të shirë. Dhe ata mendojnë se në boks është pak më vështirë, në futbol pak më letë. Në boks ne thash kemi talente, shumë talent nga klubi Shkëndija që kemi parë në turnete ndryshëm. Fituat edhe nga Federata e Boksit që çmimin klub më i mirë me dy boksier, në qoftë se nuk gaboj, morën çmime nga Federata. Janë aktiv në kampionatin e Maqedonisë. Bën një punë shumë të madhe gjatë verës që pat
një turne të organizuar. Shumë e bukur, është pjesa më e bukur. Komunën e Tatovës bashkë organizuat, sollet shumë boksier dhe në atë kohë pam shumë djemtëri, në fakt fëmijë, ishte kënaqësi e veçantë, unë vetë kam ndjekur duke parë dhe është pak kënaqësi që fëmijët ju jepet mundësia. Por ne mendojmë se e pe aty që s'kisha un konkurrent. Po ishte më mirë. Nuk më doli askush. Nuk askush nuk të doli. Vetëm duhet pak edhe shteti, por edhe duhet edhe afaristët apo ata që kanë mundësi ta ndihmojnë këtë klub me shumë pak para mund të bëjnë çuditëra në boks. Alemi ishte më mirë. Fatkesis kishe kundështar, kështë presoj në turnin në arë, e radhës të asilin në. Jo, jo, atër nuk do vijim. Dhe bëjmë njëmës gazetarëve dhe bëjmë njëmë. Mua më nëzim një Reshat Ibrahimi. Alim, realisht sa është e vështirë të mbash gjallë një klub, ku e merat fuqi, apo ke shumë para ti dhe hargjon ato leket tua? Zemra, zemra. Unë nga vitin 2010, e kom themelu klubin Shkëndija Boks, në të aspektin për me largu fëmijët apo rinin nga rrugët, mos më marr me vepra të këqija që të bazohen në sporti i lodh, sporti u jep një kurazh, sporti u jep vullnet. Jam ti pa vetë, unë vetë kam jetuar në Gjermani dhe ka që sa vite jam këtu, jam ti pa si rinia jonë, falë se shprejmë kështu, më të themë dhe gjitha jenë invalide, se të nditë nga për Facebooka, nga për të mobilet të ndetë. A kështu këllurin koftë boksi, koftë balet, koft futbol, koft basketbol, me gjithë të sportit që të pire, në është mirë. Ne këna pat një... Do ishtë mirë edhe në notë, në pishinë, por nuk ka... Absolut, nuk mund të bësh notë në asfalt, në beton. Po, këta janë ato që funksionarët tonë që në mundësojnë neve. Nuk ka punë vetë në bësh një ndërtes me institetit, po bënë edhe një parking, edhe një park për fëmijët, apo një parking, apo këta dhjënë, apo një pishinë. Jo vetëm të tovës, për shumë gjithë e tjera. Ti ke betur duke rëtëlluar me të tovë në kërkim parkingu dhe të qkoj gjuha vetë të tovë. Ja shte staj, unë të dhe shka në pas shumë rështësia, po për fatë kom pat një familje që ka respektu, më ka ndimu. Desha këto të të pyës, ke probleme me familjen, sepse po shpenzon në një vend ku s'kthehet, ke probleme me familjen apo të mbështesin maksimalisht? Kur him rene të shpia dhe në fof, ishala shte lejt pare. Realisht, a interesohen pa bërë politikë, sepse jemi në kampanjë para zgjedhore dhe ndëshkohet çdo përzirje këtyre gjërave, por realisht nuk flasim për politikën, institucionet apo edhe afaristët privat. Tregojnë interes, i pyetni apo thjesht gjithmonë hasni në vesh të shurdhur. Agjencioni për rinë dhe sporta. Kështu ne kemi bërë përpara, kemi bërë kërkesë me stafin tonë, ne kemi bërë kërkesa, po fatkeqësisht nuk na kanë ndihmuar. Sa janë përgjigjur ato kërkesa? Asnjë. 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 Po verën e kaluar që e bën në turnirin patëm për krahin nga komuna e Tetovës, nga zonja Teuta Arifi, ku na ka premtuar se ai turnir do të bëhet tradicional. Pikrisht. E bukur ndodhi. Por më e bukur është nëse mbahet gjallë. Do ka punohet në këtë drejtim apo jo? Na ka premtu se ka me ndihmën të ardhmen, ëh, lipi nga komuna e Tetovës, nuk lipi nga ngjyrat partijake, se klubi është Shkëndija Boks, jo partijake, unë lipi ndihmë vetëm nga komuna e Tetovës, koft. Cila do partijë? Edhe agjencioni për rinë dhe sport, ëh, që ka obligim absolut të lokalizojmë punët vetëm në Tetovë, shembull, të kërkojsh, por agjencioni po është kendra që duhet të ndimoj boksë. Shembul të tërkoj, Lulzim Ismaili u shpal kampion Maqedonije, ku i takon një stipendi, a i muri ti muj i muri, kurse në tretë muj u ndalë, pse? Nga agjencioni sportë të zemis. Po ka krizë shteti, ju se kuptoni që ka krizë shteti. Shumë krizë dhe përbaja, ja. Makinat shtrejnëta, duhet. Ilami, është fitoria më e madhe, nuk di nëse ke një uri, në verë, në qendër, në sheshin e Tetovës, organizua një spektakl i boksit. Vërtet, tani flasim si shikues, ishte bukur për ta parë. Mendoj më se është për se cili atër edhe një përkrahje, një përkrahje dhe kjetë kanaj të vëzë, një prakje, një motivim për bokserët, për sportistët, dhe me të nashtu duhet me provu, me bo... Edhe njerëzit, sondes do jemi në kafenes, do jemi në tym, sondes do jemi në qendër duke parë boks. Edhe mërgjimtarët ishin prezent, u knaqen duke parë boks. Se kam pasu në rastën, ma parë nga ditë tre, kam shkuen e kam qëllu shto boks në Kroaci, ala në vaktin e Branko Cikatesi. Të me tanë një rast dhe publik... Dhe ju i ka emocionet e vete? Publik në dha, financiale, plus ndihmojnë. Dhe me thënë, pa marë parasë, nuk duhet vetëm për futbol, duhet edhe për boks, edhe për edhe komuna si Tetovë, duhet
për sportin të ndane ma shumë dhe ajo është qëllimi i këtyre neve sportistëve që sa ma shumë djemë të ri, të jenë ke sporti, të jenë larkë kafeve, të jenë larkë gjërat e këqia. Pikrisht e turni, ju jeni në rjedha, e bëri, flasim tanë për anët pozitive, e organizuar mirë, gjithë shka rodhe i si duhet, e bëri që organizata ndërkombëtare të boksit të kthejnë sytë, sepse këtu mundesh ka të organizohet diçka e bukur. Do ka jetë lakmia, si në Kosovë, si Maqedonisë, si edhe në Shqipëri, që ishin edhe misafirë, do ka jetë lakmia, që u bëni turnir fantazi, ishin misafirët, si që din vetë, ishin nga Gjermania, Shqipëria, Kosova, diçka që me vite nuk ka ndodhë, edhe shpresojmë të thashë shpresë, edhe më mirë që të bëna në të armen. Ty, anash anat financiare dhe humbjet, të knaqë kjo kur tjerët flasin mirë, tani ndjehesh i mbushur, i plot. Për mua në të flasin në të mshajnë, apo në të mlevërmësëme, për mua nuk më rëndësi, unë e dua vetëm dëndësit, apo, unë thashë, si që thash për maheret, unë dua vetëm se dëndësit të mi, që të kesin merita, apo ti vlerësojmë për punën e vete që a bënë. Si që në turnirin Adem Jashari që marëm, për herë të parë marim gjithë të varë pjesë. Dhe përfaqësojmë Maqedoninë. Për herë të parë marim sjellin medalje gjithë të varë. Gongin e artë, për herë të parë u futmi të varë. Tjesi pjesë e gongut artë, ku ajë që 46 vitë me rathë. Po falë qoftë edhe falimderit në emën tim edhe në emën gjithë stafit, Faton Saliu, që ajë nga ka mësu neve. Shkëndje boksur e ka vetëm një Faton Saliu që e përkra. Sa të mirë e shumë mirë, shalë të zotë i leve e ma shumë. Dhe vëtë emri, më i përmendur, anash jo seriositetin, si funksionon shkëndia boks? Sa nxënës keni, me qka e finansoni, si stimuloni fëmijët që të vazhdojnë? Është e vështirë? Shumë e vështirë, ne shkëndia boks i ka dikur të 28 nxënës, 10 që i kena që dalin në përgara, kena punën e ma shumë të rritë, dune me e bo një kuadrë tre, këtë viteve që këna përnu e këna formu një kuadrë ku tash mundoni një kuadrë të retë të sjevën, tash me 9 dhe 10 djetore është kampionati i Maqedonisë, ku shkëndje boksët garoje me 3 boksera, shka ki se të tjerët nuk do kënë kundështarë, dhe shpresojmë të sjevën 3 kampiona prapë në të tofë. Sigurisht, keni ndo një apel, për shfridzoj pak këtë emisionin këtu, në televizionë paguën reklamat apo apelet. Bëje një gratis, sigurisht gjithë ata që duen. Ja, nuk jam, gjithmonë kam thonë, apo në gjithë, gjithë amisan që kam qenë, dere shkëndje, bokse shhapët, për që kush dhe tjese, kush ka dëshirë të ndyrem, jo mua, në të ndyrem e fmive. Se unë nga ajo nuk e ishi familjen time. Ajo që vina ti mrena është për nëzënësit e shkëndje boksit. Si që dishtë vetët, nëzënësit e shkëndje boksit, ushtojnë me dorezat që jenë qame, që jenë prishtra. Në që nga me jam shkëmë, jo atë kuadre, kurse shkërishnë për palestat e palis Maqedonë, tjetë lakmija. Pse ato t'i kene në e jo, kur ne jena më shumë më të mirë sa ata. Kur Maqedonija krenohet me sportistët qiptarë. Ato e kësia gjithë medaljet, si shemë Faton Saliu është i vetëmi që kësirë medalje në kampionatën evropian. Fatlim Gjuta. Ku janë pale tjera? Fjeshtë në një mënyrë edhe mbajnë federatën e boksit? Absolut, absolut, absolut. Faton Saliu bo që federatë e boksit të kesin i ndryshim. Pikrisht. Êshtë i vetëmi ajë që punon për fëmijë tonë. Folit në të spekën për boksin. Êshtë i vetëmi Faton Saliu që punon. Denis, mundet që duhet bërë të ndryshoj kjo gjendje, Ola? Vetëm të thrasim që në për emisione, dhe kur ne duhet të lusim. Apo e ligji për sport nëse hynë në funksion? Thanë që ka ndryshuar me ligjin se e përket sportit, do me thënë një mundësi tjetër për apo. Ka kaluar si propozim, për nuk është... Faton, ne mediat atë që kemi obligime e bëjmë, do me thënë mundojmi ta masifikojmë ose ta bëjmë më publik sportin që jo vetëm them afaristet apo biznesmenet, por edhe fëmijët si qëte, që të largohen nga rrugët e këqia në këtë shekull, apo janë bërë gjithë parazit me elektronikën, gjithë rrimë në Facebook, gjithë janë me tablet, apo e kështu me radhë. E kemë në shpi këtë problem? Kretë e kemi këtë problem. Kretë problem. Ani, nuk është pa tjetër të ma këthesh mua që kam problemin, të thashtu. E lëmi, e kemë problem? Jo, problem është. Me dhe mësë kam. Edhe unë e gjithashtu po mirë, se në një anë
Ke blej teknik mirë, i ke armatosur fëmijët? Po, po, e kam armatosur fëmijët, ketën e fëmijën e në matë vogël, një vjeçare gjysë, e din me gishtin, e din ku është YouTube ose gjatë, më të nësh, ajo më spari gabim, ajo është më spari gabim i jonë, dhe me thënë duhet ma shumë, por e ne si tha, e ne përkualim, dhe me thënë duhet të ndihmojt, pa marë parasysh boks, atletizëm, judo, futbol, të jetë zënës që ketë ma shumë kushtet. Problemi është i kushteve. Se për boks nuk duhet, do me thanë... Shumë një palestër. Shumë, do me thanë, t'japet në rok 5.000 euro, 10.000 euro. Morej, po duhet ato kushtet e... Ta stimulosht merët këtë kushtet. Sa kushtet një në parë doreza? Nga 30 euro, ndërë 200 euro. 30 euro? Po, po. Po sa kushtet një telefon që va blim një tablet fëmijëve? 500-300. Apple është të qenero më lartë. Paton, desha të të lidhjeve të që më pyete. Njerëzit të cilët vërtet kanë detyrimet e veta, flasë agencioni për një dhe sport, apo politikanët tonë, se the është një ko fushate këtu, për gjithë, do më thënë është, duhet bëjnë punën e veta që kanë marë obligim. Federatat, agencionit, si mos agencioni për një sport, është një agencion që duhet të stimuloj. Ne shqiptarët jemi këta kësa pagues. Dhe nuk mund të ndash për një klub. Nuk duhet të ndaj, të daloj. Për në dalon punë? Po, nuk duhet, si shtëtë zotëriu, në klube tjera jepën para, në klubin e Shkëndijës duhet vetë prindit i blenë, ose vetë do të mundohesh sa ke mundësi. Biznesmenet me njerët pyësin sa fitojnë ka kanë. Denis, sepse imi... Do me thënë, agencioni për një dhe sport duhet të ndimoj, edhe tërë shtetit duhet të kryoj një politikë pozitive për zhvillimin e sportit në komisi. Pa dyshim që po. Dhe nuk duhet ndarje. A duhet edhe ne, ajo është shumë e qartë, para duhet edhe ne pak të vetëdijsohemi, sepse larga saj se cili punon për të siguruar fëmijëve vetë apo familjes një të ardhme më të mirë, por zemërgjërsia, kur do blesh një 300 euro, do shkoj minimum një telefon apo një tablet, me 300 euro merë 10 palë doreza. Doreza. Urdhno Halim, ose apo qoftë cili do klub, e ke ndihmuar dhe sigurisht që nuk do thot Halimi jo, nuk i duam në këto. Jo, nuk do thuj në kuri. Nuk ka puna, si që dhe të argencioni sportit të tenis, nuk ka puna dhe ne dina, ne jene një popull qiptar dhe e dina ne që ka presim nga to. Po paguan, Halim, pikrisht të ti paguan një taksa pagues. Pikrisht jemi në një vi me mosvit që timi kund. Ajo po duhet, por ne sa bëjmë ne? Ne si mediume mundojmë ta bëjmë tonë. Sa bëjmë ne si popull, si njerëz. Shoqëria shqiptare është pak problematike, jemi duke e parë. Sepse ai e dim çka duhet të bëj dhe se bën. Ne sa bëjmë, sepse nuk kërkoj 3000 euro. 3000 euro 100 pal doreza i mirë. 3000 euro. Faton primare kemi ne më një herë të parajë. 5 vjet. 5 vjet. Me 3 vite. Shikosh çfarë është për unë të them një fjallë, Fatozi Bejali e di fort mirë, unë nga themelimi i klubit Shkëndija Boks, unë kom sjellë të tof kampion bote që Rametliu Besim Kabashin, që ka njëftë 80 milion popullat Gjermanis, ku ka dalë ajë rrugë, ka marë gjithë kushi, ka patë knaci, ma të një foto me e bo. Unë kom sjellë mes të tovës, ku palet tona politike nuk erë dhe në edhe një molë të kalbet një edhe rrugë. Këtë bëllë zëndësit të mi parameqën të Nuri Seferit, ku bota apo Evropa e njefa të. Për herë për 5 vitorin e themelimit klupit e sielun Petri Dobroshtin, ku bota e njefa të. Kurse tani duke erë dhe një mollë të kalvët me jadhuru. Kjo turpi maj maf, për që dhe ku felin e duhet bana ndër më dveti duhet bana. Si që ndodhi rasit të Renova, janë e shqiptarë, si ku ndodhi të shqiptarët, ne të në 6 mujdit i kështë dhonë atë i gjallit i këshin ndales, futbalit lujë. Kurse kini i lojt dyre, dhe tretë i lojt, dhe bëjë prap Jo ti në vepër se që e boni. Për shumë ne duhet në banë ndërmët veti, si mësë banë ndërmët veti, gjithë i kina koti kina. Êshtë 28 nëntori, sigurisht një fesë shumë dëmë thënse, paka shumë në fund jemi, le tjetë mesash i alimit të mbështesim njëri tjetrin, të mbështesim njërë veti, të mbështesim vlerat, të largohemi nga anti-vlerat dhe të ecim për para. Faleminderit që ndatë ko për qenë mjësafir në Sportmania. Faleminderit. Për ftesën, urime, juve, stafit tuaj dhe gjithë shqiptarëve anë mbon festën e Flamurit. Mos harrojmë diçka pa thënë. Jo. Denis, jo ashtu pa thënë, kënaqësi, faleminderit për ftesën, edhe që diskutuam dhe të përmbushim ato apetitat dhe obligimet tonë që kemi unë dhe ty dhe tjera të kolegë. Faleminderit. Sepër ke dhe gjithashtu, gjitha shprejmë uratat për festën e 28. Faleminderit, Ilami, do të them ashtu si themi, baba, kam qenë nderuar që ishit sonte mysafir në Sportmania. Faleminderit edhe mu, miqtë e nderë, faleminderit për ftesën,
Gjithë popullit uroj 28 nëntorin, dëshiroj sukses në jetë, njën e tjetërin ndihmojnë për krahin sa kanë mundësi. Juve shikues të nderuar, ju falenderojmë që ishit me ne, mbaheni me sportin, sepse relax më të mirë nga gjithë kjo qetra që po ndodh këtu te ne, nuk ka. Natën e mirë, takohemi në të tjera emisione sportive.